Rastine artistike në teatrin kombëtar të operas dhe baletit do të hapë si pari me operën Tosca të Puccinit. Dashuria, drama, thrilleri janë disa nga tematika që kjo vepër ndërthur. E si janë në skenë regjin e Nikolin Gurakuqit dhe në dirigimin e Edmond Dokos, Tosca do të vi për publikun si premier në datën 14 janar, duke paraqitur jo vetë muzikën, por edhe anën aktoriale të interpretuesve. Operën Tosca e sjellin në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit emra të njohur si Eva Golemi, Mariana Leka, Ogert Islami, Gilmon Myftari, Erlind Zeraliu e të tjerë. Gjithashtu, vlen për të theksuar se në këtë vepër janë hequr elementet realiste të cilët kanë qenë pjesë në skenografinë më pashme. Opera Tosca e Puccinit është me tre akte, duke sjellë një opera thriller, një dram dashurie e cila është vendosur me sfond historik në Evropën e Revolucionit Francez. Përveç premierës së datës 14 janar, Tosca do të ngjitet sërish në skenë në datat 21 dhe 24 janar, gjithmonë në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit.